Përderisa shokët e skuadrës janë në pushim ai po stërvit. Por Edison Kçiku ka një arsye të fortë që po i bën këto ushtrime me intensitet të lartë. Me 2 janar futbollisti Hajvalis do të udhëtojë në provat e skuadra belge Gent, ku do të qëndroj 3 javë. Po është një farë lloj ëndre sepse normal çdo lojtar ka ëndër më shumë luaj dikon jashtë Kosovës, sidomos në Evropë. Edhe besoj që është ëndër për mua. Në përgatitjet individuale ati po i ndihmon trajneri Emin Bajrami. Prandaj Kçiku po beson se do të jetë në gjendje të bindë belgët për cilësitë e tij. Besoj që jam i gatshëm shumë sepse jam përgatitur shumë mirë për këtë gjë, edhe besoj që kam qenë i gatshëm edhe kam kalu provat. Ndërsa Bajrami tregon se cilat janë karakteristikat e 17 vjeçarit. Edi është një sulmues i krahut të djathtë, është një dribler jashtëzakonisht i mirë, ka shkallësi, është shumë eksploziv, sidomos në situata një me një e bën diferencën. Trajneri i rivalis është i bindur se Kçiku shumë shpejt do të deportojë në arenën ndërkombëtare. Besoj që do të shkon hopa Milot Rashicës shumë shpejt, për një kohë shumë të kurtë Edi do të jetë një ndër talentët më të mëdhtë të Kosovës. Ndryshe për Kçikun ka shpëruar interesim edhe skuadra kroate Hajduk, por pas tij janë vënë edhe 7 skuadra të Superligës së Kosovës. Bravo!